Një tren që qëndron i palëvizur dhe një stacion i bushatisur. Për vitesh, stacioni i trenit në Durrës të ofron të njëjtat pamje. Nëse dikur treni ishte një mjet i rëndësishëm transporti, në ditët e sotme udhëtimi me këtë mjet është harruar. Gjithnjë më shumë transporti i hekurudhor po braktiset nga udhëtarët. Gjymtyrët e ndërprera, linjat e njëjta dhe shpejtësia e trenave që jo vetëm nuk është rritur, por për shkak të amortizimit është vogëluar, janë disa nga faktorët që kanë ndikuar në uljen e ndjeshme të udhëtarëve të transportit hekurudhor. Të pyetur për Adrianet, qytetarët pohojnë se për të udhëtuar do të zgjidhin transportin hekurudhor. Për sigurinë, shpejtësinë dhe çmimin, por jo në gjendjen aktuale. Në tren ishte shumë mirë drejtë. Po pse nuk zgjidhet më treni? Po e ka fare në dorë qeveria se kemi ne. Shtepi. Ku ka më mirë se me tren? Herë përdoret, e bëjmë prishun rrugë pak, se përdoret. Si është gjendja e trenave këtu? Po ne nuk i di mirë ato, po. Pra nuk e përdorni trenin për të? Nuk e kam përdorur shumë tani, po për herë kur kam qenë dikur e kam pa përdorur mirë. Si mendoni, si është më mirë të udhëtosh me tren apo me mjetet të tjera? Më mirë me tren. Më mirë me tren se të makinat tjera po bojnë karambole, po bojnë fatkesia shumë. Po të vise sakt po jo si janë. Se si janë? Po të ata elektriku. Si janë aktualisht? Aktualisht ekziston fare. Po cilat janë përparësit e udhëtimit me tren? Po çmimi, siguria, gjitha. Hekurudha shqiptare për vitesh është në agoni të plotë. E zhytur në borxhe dhe konkuruar pandershmërisht, në ditët e sotme ky sektor ndodhet në një kolaps total. Para viteve 90, për të lëvizur nga një qytet në tjetrin, treni ishte mjeti më komod dhe më i preferuar për të udhëtuar. Kjo për shkak të rrugëve të këqija, të mungesës së autoveturave private dhe numrit të pak të autobusëve ndër qytetas. Ndoshta shpeshherë janë përcaktuar afate për fillimin e zbatimit të projektit të linjës Tiranë-Rinas-Durrës, i cili pritet të jetë hapi i parë drejt rikthimit të shkëlqimit të dikurshëm të hekurudhës shqiptare. Në terren kjo nuk ka ndodhur. Udhëtimet me mjet transporti aktualisht janë pjesë e kujtimeve të shumë brezave që mund t'ia tregojnë si një prallë nipërve dhe mbesave. Na ishte një herë një tren.